të cilën aderonte është e frymzuar nga vëllezërit musliman dhe Egjipti që është me 110 milion banorë ka ruajtat, do të kërkon të ruaj ekuilibrat, edhe pasaj të shtry të zhvilloj një marrëdhënie gjeoekonomike për rreth Mesdheut që tjenë të favorshme për të prandaj, ai që quhet koncepti i rikonfigurimit të ekuilibrave shtrihet ndërmjet Izraelit, Iranit, hapësirës që kontrollon Irani, që tashmë janë Hamasi që është brenda territorit izraelit dhe palestinez, Huthi që janë versioni ziadizmit, një version tjetër i shizmit, që kontrolon Jemenin, edhe Hezbollah që kontrolon shtetin e Libanit. Po të qikojmë, ajo që quhet si fenomene politike edhe ushtarake, grupacionet para ushtarake ideologike dhe Huthi, edhe Hezbollah kanë evoluar brenda shteteve kombe që janë aktor të drejtës nërkom të korpusit të drejtës nërkomtare, si që është Libani dhe Jemeni, dhe kanë arritur, në Jemen kontrollojnë një pjesë konsiderushme teritori, dopsojnë qeverin qëndrore, pra ku është përfshirë dhe Arabia Saudite në këtë konflikt, dhe nga anë tjetër në Liban kanë bërë Hamasi edhe, më falë, Hezbollah dhe më shumë që të shteti libanes të jetë inexistent, por ato që quen drejtimet e politikës jashme dhe të politikës së brendshme, drejtimet sociopolitike të kontrollojnë nga Hezbollah. Pra, koncepti i rikonfigurimit të ekuilibrave ka të bëj me rivalitetin Izrael-Iran, ku aktor kryesor, dhe më thënë, janë dhe shtetet bashkuara si superfuqi dhe si superfuqia që garanton edhe, dhe më thënë, bjestesën politike, ai që është, domethënë, bjetesën politike, vazhdimsinë e jo të ekzistencës Izraelit, por të pozitave të favorizuara ose të konsoliduara të Izraelit. Interesante deklarata e Erdogan, Izraeli mund të pushtojë edhe vendin ton, pastaj nga ana tjetër shohim ministrinë e jashtme që përgatitet për evakuim nga Libani, jo për ndihmë ushtarake apo ndihmë tjetër. Pra është një retorik që po e përdor vazhdimisht Erdogan për konsum masiv, pra të qytetarët në lindin e mesme. Po, pa tjetër, po, është një retorik e niveleve populiste që i përshtatet një pjesë masave në lindin e mesme, të botës arabe. Dhe masat, ato që quen masa, psikoheshuar Gustav Le Bon për psikologjin, la psikologi dhe fullat të masave, masat janë të ideologizuara. Dhe në këtë rast ka pa, dhe më dhënë, është edhe, kanë hasur dhe vështirësi vendet arabe hera erës, qeverit që kanë qëndrime disi më të ekuilibruara për të ruajtur atë vërshimin e masave. Dhe Erdogani kërkon të josh në përmjet një retorike të niveleve populiste, por do të ishte, dhe më dhënë, një loj absurditeti që Izraelit pushton të Turqin. Njëre para nuk e ka si objektiv ushtarak, asë si objektiv, shë pa mendushme, Turqia është vëndi NATO-s. E imaginoni ju, Izraeli, aleat i Amerikës të sulmoj një vënd NATO-s e dyta. Turqia është një vënd me 90 milion banor, me një shtrit konsoliduar dhe me një kult ushtarak, pra kulti ushtarak i trashguar që ka perandoria otomane. E tretra, Izraeli e mban si rezervë në një moment të dytë për të normalizuar marrëdhëniet me Turqin, që është një fuqi sunite po jo arabe, si që kanë qenë në të shkuarën, ato që quen projekcionet strategjike të Izraelit, prandaj është një retorik momentale për të joshur nivellet që quen folklorike të turmave në botën muslimane. Pasa ju patë edhe reagimin e ministrisë se jashme, pa. Kthemi pak se shumë interesant ishte reagimi shteteve të bashkurat Amerikës pas sulmit të djeshëm, për herë të parë shtetet të bashkurat nuk i kërkuan vetë përmbajtje Izraelit, por tanë se po diskutojmë mënyrat e hakmarjes. Po, sepse... Ishte mesaj për Iranin? Po, ishte mesaj që do ketë një kundër përgjigje që do tjetë më avancuar se kundër përgjigje. Pra se sulmet, shkëmbimet e sulmeve, se nuk ishin sulmet të prillit të shkoj, që do të ketë një përgjigje dhe shtetet bashkuara dhe nuk mund të tolerojnë një sulme me misile balistike të Iranit edhe për rolin e tyre në rajon, pasi mos reagimi i shtetet bashkuara edhe në këtë rast, ke parasysh, do t'i paraqise si një superfuqie cila furnizon me armë, por ndërmjetëson, reagon, por nuk përfshihet në atë që quhet përgjigjet ushtarake. Prandaj,
kjo shkon për të konsoliduar pozitat e Izraelit, por shkon edhe për të rritur atë që quhet autoritetin e superfuqisë që janë Amerika në linjen e mesme. Dhe për këtë ka shtuar edhe prezencën ushtarake me luftanie, ato një pjesë. Për pjesën, një tjetër është e dy ditëve të fundit që shtoi sërish prezencën ushtarake në linjen e mesme. Forcat amerikane janë të përreth që themi ne, si nocion, me zdeut lindor, që ishtë një koncept i gjërë, që fillon që nga fundi Greqisë edhe pasaj shtrijet edhe më te, dhe janë prezente ushtarakisht, por situata do tjetë, nuk do të ketë, në pikë pamjetime nuk do ketë përbalje frontale, që nënkuptonë dhe forca toksore dhe sulme masive, pasi kjo do të rezikon të një gjë për Iranin, që është shumë e çmuar për elitën teokratike në Iran, dhe ata ka një shkollë dinakrie për këtë, që vinë që nga tradita perse, Iranian statehood, e shtetësisë iraniane, që do thotë do tentojnë të synojnë përmbushjen e objektivit, qëllimin vetvete që është pajisja me armën bërthamore, me armët bërthamore, dhe një luftë frontale, Izraelit me Amerikën kundër Iranit do t'i jepte fund edhe ëndrës bërthamore të Iranit, prandaj ata janë t'interesuar të ruaj një loj autoriteti psikologjik të aleatët të tyre të linjes mesme, po pa u përfshirë masivisht në luftë me Izraelin edhe që do nënkuptonte edhe me Amerikën. E kuptoj, edhe një pyetje fundit, cila mendonë se mund t'jetë kundër përgjigje a Izraelit? Izraeli ka superioritet njëra, apo të shikojmë tipologjin e luftrave, Rusia ka superioritet ajror për kundrejt Ukrajinës, pavarësisht që avionët rusë nuk janë aq të avancuar, sa që janë avionët e perëndimit, F-35, por dhe Izraeli ka një superioritet ajror për kundrejt Iranit. Irani surloj me misile, por jo me avion që ka mikë sukoj që janë demode përsa i përket asaj arritjes teknologjike të armatimeve, prandaj përgjigja do tjetë më dimensionale, më e fuqishme se sa që ishte sulmi i 5-6 muajve për parë i muajt prill, por që të mendoj, situata do të vazhdoj tjetë e tensionuar, pa shkuar në një konfrontim të drejt për drejt. E tensionuar dhe në eliminimin edhe të Hezbollah, si që për me Hamasin. Sepse janë utuar, kanë pësuar humbje fizike dhe psikologjike dhe organizatat ndërmjetëse që janë aleate Iranit dhe kanë një lloj pamundësie për të reaguar paralelisht me Iranin, që do të ishte një aleancë ushtarake Iran me organizatat para ushtarake kundër Izraelit, por nga ana tjetër do të thotë nëse do të kemi një reagim të tillë, do të kishte edhe një reagim amerikan automatik kundër Iranit dhe aleatëve të tij. Atëherë do të merrte përmasën e një lufte rajonale në fund të cilës, që do të prevalonte superioriteti teknologjik ushtarak, Irani po ripërsëris do të humbte, do të fashite i ëndra e ti bërthamore, që do të transformonte Iranin si fuqi rajonale, por dhe më shumë, por dhe do të jepte garanci vazhdimësisë së pushtetit të teokratik të mollave në Iran. Pra ky është gjithë ekuacioni lindjes mesme, pak fjalë. Faleminderit shumë, Britan. Kënaqësi për ftesën.